Varet se si do të shkojnë këto procese, dhe të ashtë duket se ka një prirje për t'i shtyrë këto procese, në qovë se, sidomos për njëri nga këto procese që mendohi që mund të bëhe më herët, pra në, para se të fillon të situasha e intensiteti i fushatës, por në qovë se nuk ka procese ose gjyqe deri në momentin që zoti Trump paraqitet në zgjedhje, atëherë ka një mundësi që ai duke ndruar vetë drejtusin e departamentit drejtësis, madje edhe duke ndërmarë një veprim që nuk është parë më parë, por mund të ndodhi në këtë rast që të falje vetë veten, këto çështje mund të mbyllen. Ndërkohë që nëse këto çështje disa nga këto procese gjyqësore hapen më herët, do të shohim se cili do të jetë efekti i tyre, sa do të zgjasi dhe si do t'i galvanizojë, si thuaç, ata votuesit republikan dhe çfarë do të shkaktoj tek votuesit e pavendosur dhe të tjerët, duke qenë se kjo është çështja kryesore që është qetësuese për zotin Trump, i cili ka theksuar se kjo është një gjuhë e shtrigash, se këto procese janë politike dhe nuk kanë të bëjnë me faktet, siç thotë ai. Edhe diçka të fundit, doja dia pikat e forta të secilit kandidat gjatë kësaj fushate prezidenciale.